Mirëmbrëma të ndruar shikues, po takohemi sërish me emisionin e tërë këtu në televizionin Shenja, sonte drejt për drejt, sot në vendin tonë janë regjistruar edhe 28 raste të reja me koronavirus dhe kjo e ka shtuar numrin në 76 të infektuarve. Ministria e Shëndetësisë, por edhe masat e qeverisë që bëjnë thirrje vazhdimisht për t'i respektuar nga qytetarët janë jetike dhe sigurisht që njerëzit në rast se i respektojnë të njëjtat nuk ka vend për panik. Për të gjitha këto, më gjithësisht, sonte në emision do flasim me specialistin e psikologjisë klinike, zotri Abdullah Thaçi. Zotri Thaçi, mirë se erdhët në emision. Mirë se gjithë. Atëherë të fillojmë njëherë, si e vlerësoni reagimin e qytetarëve në përgjithësi? A ka dos paniku dhe frike dhe si mund ta mundin frikën përballë shifrave alarmante që po paraqiten me koronavirus? Sigurisht, duhet të filloj me atë se frika duhet është reale. Duke marrë parasysh përhapjen aq shpejt, domethënë koronavirus COVID-19, duke parë shpejtësia si sa hapet dhe duke parë edhe sistemet e shteteve cilët janë superfuqi dhe cilët janë me një pozita shumë ma të lakmushme se cilët kanë qenë dheri dje me pozita shumë ma të mira dhe shifët se para këti virusi cili është i panjohur, i cili është i paqartë, vetë se ka një kolapse dhe janë vrehet ajo pamundësia që ti kundërvihën më njërë duhur. Dhe jo rasisht fillon edhe këtu të paraqitet ajo pasiguria që ka në shtetin tonë tash. Dhe nga ana tjetër, reakcioni jonë emocional i frigës është shumë normale. Friga realisht është një emocion që në banë neve matë kujdeshë, edhe matë përgjeshë. Kurse, kur ajo kalon në frikë jo racionale, atëherë vetë se shkojmë në panikë, ku vetë se ne sillemi në mënyrë ma haotike, me një frikë cila vetë se na fillon të aprishë edhe sistemin tonë, si shikë imunitar, por edhe sjellet e tona janë më të papjekura, më emocionale dhe më impulsive në përditshmëri. Dhe sigurisht që vrehet kjo në tek popullatën, do të thotë paniku. Po izolimi si mund të ndikojë? Ndikon izolimi te gjendja psiqike. Dhe nëse po, si duhet që ta luftojnë depresionin dhe mërzinë në raste të izolimit qytetar? Do të mbajmë këto të izolimi pak më tepër. Shkaku izolimi çdo herë është një fenomen ndoshta i cili është i papëlqyer. Ndoshta edhe në rrethana tjera, nëse dikush ka një sjellje kriminale, izolohet prej shoqërisë. I hiqet ai motivi social. Do me thonë izolohet me një grup, një sistem shoqëror cili është në burg. Por edhe atje, nëse nuk sillet mirë, izolohet në vetmi. Dhe gjithë ato cilët e përjetojnë këtë gjendje, thënë që është një situatë pa parashikueshme dhe shumë e rëndë për ato. Dhe jo rasisht, edhe ne tani ku duhet në mënirë domosdoshme ta pranojmë këtë realitet, se kjo është një realitet objektiv ku ne duhet vetë se të izolohemi për të mirën, edhe vetjake për edhe për të mirën e shenjë shoqërore. Tani nuk kena veç në përgjithsi dhe përgjithsi vesh për vetën, po kena si përgjithsi edhe shoqërore, ko është e domosdoshme për të mirën tonë. Pastaj problemi i izolimit është ku na kena problem me shprehit e përditshme. Vetë se na më përditshmëri, kena disa mënirat të funksionimit, ku në mënirë mekanike na vetë se sjellni, dhe kur duhet vetë se të ndrojmë për mini herë kitë atë ritmin tonë, dhe të adaptohemi me një ritëm ndryshe, cili është ma pasiv, cili është i kufizuar, vetëse fillon neve të nashqetsoj. Ndo njëherë edhe, kur janë shprehit matë mira, ku duhet në të bëjmë o shumë randë, vetëse të adaptohemi në shprehit reja. Pastaj, izolimi është ai momenti ku vetëse mos pranimi i realitetit objektiv dhe ma te i por është ku kina të bëjmë edhe me vetë vetën këtë rast. Kupton? Me vetë vetën ata se si na edhe sa ditë duhet presim. Problemi është i qëndrushmëris dhe i paqartësis. Se sa duhet na vetëse të funksionojmë këtë mënirë.
shpeshherë kjo është një mënyrë shumë shqetësuese të njerëzit ku nuk arrin zhvillojnë kapacitete se si të funksionojnë në këto kushte cilët janë momentale. Dhe ta pranojnë atë realitetin se ne duhet vetë se të funksionojmë në atë izolim. Ndoshta ka ndonjë dallim për shembull me vetë izolimin e imponuar, në thotë të individit dhe izolimin e kolektivit apo jo. Çdo izolim është trante, është izolim. Por ndonjëherë kur është një izolim kështu na kolektiv, nuk kuptohet ndoshta sa duhet rëndësia e saj. Ndoshta do të mbahem prapë edhe këtu do t'i tregoj një tre stadiume të cilët janë rreth. Edhe rreth pranimit të një lajmi të keq ose në një smundje ose vdekje, po edhe kur vin kësaj lloj epidemie. Sipas psikologjisë shëndetësore, thuajse shumica e njerëzve kalojnë nëpërmjet tre stadiume. E para, që besoj që të shumica është ai shoku. A është ke vërtet që jo të na ndodh? Çka është koronavirus? A thua dhe ne do të jemi të kërcënuar prej këtij virusit. Stadiumi tjetër është mohimi. Ku nuk jam gjendje ta pranoj, dal jashtë dhe shoh se shumica e njerëzve se shëtisin funksionojnë normal, e thom ej, ndoshta nuk është rëndësi aq e madhe. Kur fillon pastaj zhvillohet më tepër, ku besoj që ne gjendemi tani pak më tepër, është ai momenti ku fillojnë është ai paniku nëpër markete, është rritet numri i rasteve, fillojnë vetë se njerëzit të izolohen, edhe vjen ai momenti ku friksimi, kërcënimi, se çka më tutje, çka nëse unë infektohem, çka nëse një afër, çka nëse në ndodhë si do të abërbaloj, ose nëse ndodhë të ketë një pasoj vdekje, mre në neve. Pastaj vim të stadiumi i katërt, kur është një stadium ma depresiv. Ati vin ato idejt ku shkon bota, ku janë mendimet ma katastrofale, ku janë ma të erta, ku shkojmë deri në atë shkallë ku mendojmë edhe tërë të idejt apokaliptike se çka do të ndodhe mas gjithë kësaj. Edhe jeta jonë është beserënuar. Mas kësaj faza është faza e pesku, është faza e hidhërimit, ku vetëse kina fillu të disa njerës, ku nuk do në dëgjonë asgjo vetëse për koronavirusin, ku iritohet edhe me mediumet, edhe me individ cilët e përmendin këtë fenomen. Pas kësaj, vjen se faza e gjashtë është faza e shpresës ku thotë, e, po ka pasën në kaluarën këse i lojpi firuse. Prap ka njërës të mirë cilë dhe të janë përgjeshëm, dërgjeshëm, do të izolohen. Ka prej shkenstarve dhe diturve cilë dhe të gjenë një zgjidhje. Ndoshta kjo do të kaloja. Fillojmë prap ato idejt pakës shpresësve që tjenë ma prezente të kë populata dhe stadiumi i mramët ose i shtatë është ajë momenti kur vetëse e pranon realitetin objektiv. Diçka shka ne nuk mund të ndryshojmë, duhet të pranojmë. Shka mund të ndryshojmë? Mund të ndryshojmë mënyrën se si ne qasemi me këtë virus shka e kemi momentalisht dhe si mund na të organizojmë për ditëshmërinë tonë. Duke fillu të nxallim atë reziliencën të këne, edhe të fillojmë të organizojmë kohën ma mirë dhe ma interesante për neve. Gjithmonë duke respektuar masat e qeverisë? Masë, sigurisht. Ne gjatë emisionit, gjatë minutave me vazhdim, do kemi edhe një lidhje direkte me mjekun nga Dibër Arbenagolli, cili këto ditë është diagnostifikuar me koronavirus dhe sigurisht do shohim nga një person i cili e bardh vetë virusin, se si ndjehet dhe qëfar në fakt bën koronavirusin në trupin e njeriut. Deri në lidhe në ardhshme pra me doktorin Agolli, pyetja tjetër, nga njëra anë, për shembull, thirrjet që të mos bëhet panik që thatë edhe ju, por nga anë tjetër këto thirrje duket sikur disa njerës i keq kuptojnë dhe ratojnë deri në atë masa që nuk respektojnë asë një masë qeverisë, pra masat e kujdesit. Si mund bëhet ai dallimi mes panikut dhe kujdesit? Shumë mirë, fatkeqësisht çdo herë do të ekzistojnë turma ose njerëz që nuk do ta respektojnë, cilët janë indiferent. Edhe të indiferenca ka vetë se disa lloj njerëz që mund t'i dallojmë. Kemi njerëz që me të vërtet mundohen ta shtypin, përdorin mekanizma mbrojtëse sikur që është represioni dhe negacioni. Sikur nuk duhen ende ta pranojnë atë realitet
mendojnë nëse se pranojnë do të ndjehen më mirë. Po ajo nuk na bën neve që ta luftojmë në atë mënyrë, nuk është mënyra e duhur. Ka prej ative ku fatkeqësisht shohmi ditë sodit në rrjetet sociale ku e shohin si trimëri ata nëse tregojnë që ne nuk friksohemi. Dhe më e keqja për ato njerëz është se vërejt ose është vedia e ulët, ose është ajo papjekuria, ose ignoranca, ose ka një tjetër është një papërgjegjësi dhe një labilitet emocional ku nuk shihet përgjegjësia për grupet e cilët janë më vulnerabile, cilët janë më të prekura. Se kjo nuk është problem individual. Edhe besoj që në këto raste, sa do që të flitet, sa do që nuk është efekti i duhur, në këto raste besoj që duhet ketë norma, po do me thonë, jashtëzakonshme shtetërore, ku sigurisht do t'jenë edhe ligje do t'a bëjnë vetë. Po, sigurisht për shkak se masat qeveritare në Kinë dhanë rezultate, në fakt e gjithë Kina u izolua, u bë një karantinë dhe sot, vetëm sot kishim 39 raste të reja të paraqitura në gjithë Kinën dhe kjo është sigurisht sukses i jashtëzakonshëm për një periudhë të themi, 3 javë ose një muaj. Sigurisht. Nuk është dështë edhe një muaj, por ja, për 3 javë ditë. Do t'interlindhem vetë shpak kësaj. Jo rrasisht këtë dhëndë që e dhëmë, vetë se kemi një shtetë ku cili në mënirë shumë sukseshme e lufton këtë fenomen. Dhe na nuk... Kjo e dhëndë është shumë e mirë për shikuese cilët kanë angth, cilët kanë panik, që dhjetë se prapë se prapë kjo kurohet, shërohet. E ka një fund, pa? Ka një fund. Veqë qëllimi është që të cilën në mënirë durë dhe të kujdeshme. Dhe, kolegu Arben Zëgjiri më bënë me dhije se kemi në lidhje të drejt për drejt doktorin Arben Agollin nga Dibra. Mirëmbrëma, doktor, shpresoj të na dëgjoni. Doktor, fillimisht, si ndjeheni sot, si është gjendja juaj shëndetësore dhe kolegëve tuaj nga stafi mjekësor që tani më jeni diagnostifikuar me virusin korona? Nuk ju dëgjova, ju lutem. Atër, edhe njerë pyëtjen, fillimisht uroj të jeni mirë, por pyëtja është pikrisht kjo, si ndjeheni sot ju, si është gjendje e juaj pra shëndetësore dhe stafit të kolegve tuaj mjekësor që tani më jeni diagnostifikuar me koronavirusin? Së pari ju falënderoj për ftesën edhe për respektin që tregoni për ne. Unë ndjehem mirë, sot e kam ditën e tretë të ashtu quajtur burgut shtëpiak. Jam mirë, nuk kam qenja klinike, nuk kam temperaturë, nuk kam koll, ndjehem mirë, vazhdoj të marrë terapinë që më rekomenduan mjekët infektolog të spitalit të Dibrës, po të njëjtën situatë shëndetësore kanë edhe kolegu im tjetëri edhe tre infermierët që punojnë bashkë me mua. Atëherë, me që jeni ju nga Dibra dhe sigurisht edhe shikuesit tanë janë të shqetësuar për bashkëqytetarët tuaj atje, na tregoni si është Dibra këto ditë, si është gjendja edhe shëndetësore, edhe psikologjike sidomos, por edhe përditshmëria në qytetin tuaj. E dim që s'mund të lëvizni, por me siguri shkaku i afërsisë jeni më të informuar nga familjarët e juaj. Tani në fakt, unë shumë informacione edhe kësaj situatë sfijar do të se unë nuk jam pjesë e stafit të spitalit të Dibrës, unë jam mjekë pediatër privat, që edhe shumë informacionet e sakta nuk i kam, po nga jo që kam komunikuar me telefon me miqë, shoka shtu, gjendja në qytet paraqitet relativisht e qetë, nuk vrejt panik, njerëzit janë bedisuar, kanë filluar i zbatojnë me përpikmëri rekomendimet nga Ministria Shëndetësisë, temi të gjithë personat të cilët janë u është taktuar karantini shtëpiak, vizitohen brenda ditës 2 apo 3 herë nga ana e forcave të policisë, që të mund të mësthyet këtë rregull, se tek e fundit është vetëm një mënyrë që të mund të vëhet një farë kontroll ndaj kësaj të keqe. Po, atëherë, si një mjek ju me profesion dhe i prekur nga ky virus, a duhet që të ndjen të sigur dhe të lëvizin lirëshëm banorët e vendbanimeve tjera, ku ende nuk ka raste të regjistruarve, dhe pasi, si që është pra fatkesisht në Dibër, a do të thotë se nuk janë të rezikuar me që sot nuk ka raste të ato qytete, pra të cilet nuk janë paraqitur dhe në këto momente. A duhet të respektohen masat e qeverisë në përpikmëri, e kam fjallën? Duhet, pa tjetër.
duhet të respektohet masa patjetër. Domethënë, ja sot kemi rastin e parëve në Gustivar, sot kemi rast edhe në Ohër, sot kemi raste 30 në Shkup, që domethënë se po su ju përmbajtëm me përpikmëri masave të qeverisë, atëherë me siguri do të bëjmë dëm shumë të madh pikëse pari vetes, por edhe gjithë tjerëve. Atëherë, të gjithë ne jemi mes një dileme, pa panik, por me kujdes, ju si profesionist, çfarë do të këshilloni të gjithë shikuesit, si të mos bëjnë panik dhe si të njëjtën kohë të mos kontribuojnë në përhapjen e virusit? Do të thonë, unë ju apeloj të gjithë qytetarëve të tregojnë të ndërgjeqen ndaj këtij virusi, nuk duhet ta marrin me neglizhencë, nuk duhet ta anashkalojnë, maksimalisht të respektojnë rekomandimet e Ministrisë të Shëndetësisë, të kujdesin për higjienën personale edhe familjare, le të pinë pak më shpesh ujë, për arsye se uji është një mjet jashtëzakonisht i mirë për larjen e frytit, edhe që pamëson që virusi të shtresohet në pjesën e bajameve, kështu që mbasi të pini ujë, virusi edhe sikur ta kemi, atëherë ai do zbret poshtë në lukë, thartira e lukëtit atë e shkatron plotësisht. Shmangini kontaktet të afërta, mbani maskat, mbani dorashkat. Besoj se ndoshta nuk jenë mjete shumë të efikase për mbrojtje, po sa do kudo në një farë mënyre ju mbrojnë edhe ju edhe të tjerët. Doktor, ne urojmë që ju të shëroni plotësisht, sigurisht edhe stafi juaj dhe gjithë qytetarët. Ju falenderojmë pra që ishit pjesë në emisionin Enter këtu në televizionin Shenja. Ju falenderoj që kujdeseni për ne, Zoti ju ruaj të gjithëve. Falenderoj gjithashtu edhe juve dhe të gjithëve. Atëherë, Zoti Thaçi, ne do vazhdojmë si e shihni, do të thotë, gjithë këtë kurajo të doktorit. Kuraja doktorit është për të përshëndetur, me të vërtetë. Si një person i prekur. Si një person i prekur, sigurisht. Besoj që i jep kurajo edhe prej, sidomos ative cilët vetëse kanë një frikë të madhe, deri në panik, cilët gjatë gjithë kohës janë trishtuar se çka nëse rastësisht ato prekën dhe më njëherë ju vjen asociacioni që do të mbarojnë me vdekje. Edhe pse, po fatkeqësisht, ndoshta do të mbahem pastaj edhe për atë ndikojnë mediumet, ndikojnë bisedat e përditshme, cilët hapen ashtu ma shpejt se koronavirusi fatkeqësisht, dhe janë realisht ato kurimi do të shkoje shumë nga dalë. Dhe është ma epidemik se vetë korona, kurse doktori besoj që është një shembull i mirë, që çdo kush mund prekët, po edhe mund ta kaloj me një sjellje, po do me thonë të kujdesshme dhe të përgjegjshme. Ashtu. Në këto momente, sigurisht që kolegu Arben Zeqiri po ma bën me dije që në linjë të drejtë për drejtë kemi edhe epidemiologun Fadil Cana, të cilin mirë, kemi një keqkuptim dhe do të cilin shpresojmë të lidhim pak më vonë ose gjatë minutave në vazhdim. Vëllam, lutem të bëva më fal. Nëse do të vazhdoje aty ku më apo jo. Atëherë për shkak se thuajse të gjithë më janë në izolim shtëpiak dhe sigurisht që kanë kohë më shumë të rrinë me familjen nëpër shtëpitë veta, si duhet të veprojmë prindërit me fëmijët të cilët në këtë kohë dhe kanë ndërprer mësimin nëpër shkolla dhe janë të izoluar nga ana tjetër dhe janë të bombarduar pra me informacione që për fëmijët sigurisht janë të rënda. Para se të fillojnë balafaqohen me fëmijët, është shumë e rëndësishme njërë të balafaqohen me vetën. Balafaqohen më një reale me realitetin objektiv shka ndodhë. Tanin botë dhe tek ne, pas taj të balafaqohen me vetën të adinë se ku janë, ta kanë atë kontaktin real se tani duhet funksionojnë shtëpi. Si të organizojnë kohën e vetë? Si të fillojnë të organizojnë kohën me bashkëshortin dhe me matë vjetrit, kur vetë se ki sistem, fillot sistemohet dhe relacioni është ma i qartë dhe ma i afert, pastaj shumë alet do t'jese dhe të sistemohen dhe të kujdesen edhe me fëmijët. Shtash, nuk ka ndë një model kur të flasim se ka shumë modele që i përnë se si duhet me fëmijët. Po, duke marë parasysh se
ka fëmi grup moshave të ndryshme dhe me si cilin duhet në mënirë të veçantë dhe shumë qartë të flitet nëse janë për shembull mosha shumë atë vogla, të ato nuk duhet shumë informacione. Do me thonë informacion koncis, të mundohen të okupojnë fëmijët me lojrat ndryshme cilët janë për grumë moshat e veta. Në ditë sotit ka shofves edhe në për internet cilët japin modelet ndryshme, nëse e shohin se ato nuk janë të mjaftushme. Ne të drejtohen të njerës cilët janë kompetent për këtë fush, ka psikolog fëmijëve në ditë sotit cilët mundën të lipin, po para se gjithësh mundet të kërkoje prej fëmijës vetë të shofve si shka dërë. Duke marë parasysh, se çdo fëmijë ka temperamentin e vetë, ka dëshirat e veta, veç është shumë e rëndësishme të bëje kontaktin, të njohë fëmijën, dëshirat e fëmijës vetë dhe të provoje që t'i ofroje. Gjonat me një durim shumë të marë. Tani, nëse s'ka durim, tani një izolim kur do ketë, apo jo? Po, vrejët se ndo një herë, nëse ka qenë ndo një herë profesioni, ose shka do që t'jese, justifikim për mësë qenë shpi, dhe sistemi familjar ka shku në kolaps, tani mund të vrejnë edhe shumë probleme familjare. Të vinë shprejhe, nëse kanë mos pajtime bashkëshort, nëse nuk ka arrit vëse ta kryoj atë kohezionin emocional me fëmijët e vetë. Vëse shtash edhe probleme dhe të vinë shprejhe. Në thotë është një rast i mirë. Është një rast i mirë, është rast pozitiv nëse dinë se si ti adaptohet rrethanave tani. Se nga ana tjetër, nëse nuk din se si ti adaptohet, atëherë vetë të eskalojë dhe të kesë probleme shumë më të mëdha. Por ju jeni dëshmitarë, sikur të gjithë ne, për nismën e ligjëratave në parafakultete online, do të thotë ku profesorët do ligjërojnë nga shtëpia me një video lidhje, ndoshta e njëjta mund të fillojë edhe për shkollat e mesme dhe shkollat fillore. Të themi se studentët kanë një vetëdi dhe mund të menaxhojnë këtë pjesë, por qëfar mund ndodhë me fëmijët e shkollave filore, për shemë? A është kjo një nismë e mirë, me ndoni se do ketë ndonjë sukses? Të një aspektin psikologik si mund të ndikoj kjo? Besoj që është mirë fëmijët janë prekupuar me diçka. Edhe është e mirë që vetë se të provohet diçka. Besoj që shumë e mirë dhe tjesë e preja se që mësë bota të gjë. Shumë është e rëndë izolimi kur ne nuk kena një orar caktuar, kur nuk dim se çka të bëjmë. Shumë më mirë do të jese vetë se kur të kemi se çka të bëjmë, po besoj që tani vetë se sistemi shtetëror ka arritë që mas po ku të ketë një print në shtëpi. Edhe për ato cilët janë parashkollor dhe shkollor, do të mundohet që t'i angazhoj rreth mësimeve caktuara dhe besoj që është e mundshme, sigurisht e dimi se cëllë është me e mira, po duke pas parasysh kushteve aktualit që i kemë, besoj që do t'jesë djetë një gjithë shumë e mirë për momentin. Po nisë në rast afat gjatë për atë virusit, atër mendoni se kjo është e dëmshme? Shumë mirë e thave, vetë se kisha edhe për të ligjeruar kohët e fundit për një ligjerat ku i ishin vashmërit prej teknologjisë, prej rjetëve sociale, gjithë shka. Po, në këtë rast, është mase e domosdoshme. Nëse dheri sot ka qenë ajo, kaloni pak ma pak ko në për jetë, duke i dhanë ma shumë rëndësi kontakteve reale, sociale, se është vrejtur dheri sa tritë atë shumë kanë kaluar në për jetë sociale, kanë hupa të shkathësit se si të komunikojnë një jetën reale, në këtë rast është mase e domosdoshme, që sa do pak... Të largonë kontakte direkt, apo? Po, të largonë ato kontakte, po edhe të reduktohet ajo ndjenje vetëmijës, se prapë kina një farloj kontakti me botën e jashtëme. Për mes rjetëve sociale. Rjetëve sociale, sigurisht. Mirë, qëfar këshillët do jepë një qytetarët cilët kanë rënë pre e teorive konspirative. Besoj keni dëgjuar biseda në për kafene para gjendjes jashtëzakonshme dhe para shtrëngimit masave nga ana e qeverisë, të cilët besojnë se pas kësaj situate fshihen qëllime politike apo biznesore, geopolitike, kështu me radhë. Ka pasur shumë? Ka pasur shumë, po në vrejt që ende ka. Nështëta nuk janë atë shumë si që kanë qenë në fillim, po prapë egzistojnë, ato egzistojnë bisedat jo formale, diri në përjetet sociale dhe gjithë kohës postojnë. Po
para se të mirën, vetë ja parashtojnë vetës çka i ndihmon ajo atyre. Nëse e marrin përgjigjen asaj. Në këtë rast është përgjigja definitivisht ata çka e përsërisni gjatë gjithë kohës. Kujdeseni sa më shpejt ta kalojmë. Me ide konspirative dhe biseda konspirative nuk kalohet kjo. Mirë, qeveria vazhdimisht bën thirrje për respektimin e masave, do të thotë, për mbrojtje nga koronavirusi. Kuptohet, jo të gjithë e respektojnë, mirë po ka një vetdije të nivelit ndoshta jo të duhur, por megjithatë njerëzit mundohen, shumica të paktën mundohen që të respektojnë këto masa duke mbrojtur veten, familjet e veta dhe gjithë shoqërinë. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në profilin e tij në Facebook ka shpërndar disa video për shembull të personave nga vendet e Evropës të cilët janë në kujdes intensiv në për spitale dhe kjo cila mund të jetë arsye, në fakt përveç se t'u rikujtoj qytetarëve se duhet respektuar masat e qeverisë për vetizolim. Si e vlerësoni këtë për shembull? Kjo prap mund t'i kese ato efekte dyanshme, kupton? Nga një anë tjetër, ndoshta ka qenë qëllimi për ato cilët, për atë grupën cilët janë indiferente dhe cilët nuk e kapin seriosisht, ndoshta t'i friksoje se cilët janë pasojat, po fatkecisht ndonjëherë krejt këto... Pra është publike dhe e shojnë të gjithë? Po, mu për atë dëshë, këto i moshën ndonjëherë e rritin edhe shumë ma te për frigën të ato cilët vece kanë një dosë angthi ose frigë, ose janë të prirur drejt këtive, ose janë të kërcnuar prej smundjeve reale dhe cilët janë vulnerabil e shohin vetën se cila do të, si do të ishte pra për to e ardhme e tyre dhe besoj që si pas mu nuk e shof të arsyshme, besoj si pas mu do të ishte shumë e rënsyshme që të ketë sistem, vetëse jashtë zakonshme ku të funksionoj me ligje dhe tjetë e domosdoshme pjesa izolimit. Po jo me këto... Jo në këtë formë? Në këtë formë, jo. Definitivisht nuk e shof të arsyshme, se ndonjëherë, edhe këtë të potencoj, ndonjëherë frika edhe të njerëzit normal është mos besimin ndoshta edhe të organet cilët janë shëndetësisë. Sa do t'jenë gjendje ato të nëndihmojnë në mënirë duhur? Qka nëse unë e prejkëm, a do t'a marrë ndihmën e duhur? Edhe këto janë ato, ndonjëherë, ose qka nëse janë edhe ato idejt konspirative të vërteta. Dhe jo rastisht nuk duhet ndoshta jo veç prej individve të rëndon, për edhe politikantë besoj që nuk duhet të shkojnë me asaj forma shumë të fuqishme që të kenë, ndoshta të disa efekt, po të disa do të kenë një efekt shumë negativ. Atëherë, a mund të kishte shtuar panikun tek popullata dhe fakti që kemi një sistem shëndetësor jo të duhur, kemi kushte jo të duhura në për spitalet e vendit, pasi që të gjithë kemi pas rastin nëse jo më shumë njëherë kemi qenë, apo jo? Sigurisht. Dhe a mund të ndikoj kjo psikologikisht të personat, të qytetarët, që pastaj të bëhen viktime paniku dhe edhe vetë edhe familjes? Vetëse pak e ceka në pytjën e më përparshme dhe fatkecisht duke parë parasysh se e din janë të vendishëm se cili është sistemi jo shëndetësor, edhe pse shoftë që deri diku Ministri Shëndetësis dhe Ministria Shëndetësis mundohet që tjetë në rjedh me aktualitetet dhe të lufton, po prapë shpesher qytetarët e shoftë se marrin si shembol dhe sistemet e tjera evropiane shëndetësis, kërë i shojnë që ato janë kolaps, fillon frika edhe ma e madhe që ka nëse ndodhë të këne. Po, një send është e rëndësishme, dhe si që tha doktorit që nuk më varët veç prej mjekve, nuk më varët veç prej sistemit, se ku do më botë nuk ka sistem ashtë fuqishëm nëse populata silët mënirë jëtë kujdeshme. Nëse ajo nuk kujdeset. Do me thonë, realisht ja vështirsojmë shumë ma tepër punojzve shëndetësorë, edhe në këtë rast, unë besoj që si cili duhet të jepat kontributin e vetë që të i kaloj. Nuk duhet që tjetë kretë bara veç të institucionet. Sigurisht, se kjo është problem e gjithve, nuk është veç problem i tyre. Gjatë emisionit, ne kemi parapar që të lidhemi edhe me epidemiologun Fadil Cana, të cilin, i cili është, do në thotë, në kujdestari sonte, dhe të cilin sa po të lidhim të rritë për drejtë, sigurisht që do të inkuadrojmë në emision,
dhe në këto momente ne do shkojmë me një pauzë të shkurtër për të rikthyer pas pak në studio. Qëndroni me ne. Rikthehemi në studio për të vazhduar me specialistin e psikologjisë klinike, zotri Abdullah Thaçin, por fillimisht kërkoj nga regjia që të kemi një tabel këtu prapa meje, të si e cila do na tregoj për të gjitha shifrat e të infektuarve me koronavirus në gjithë botën. Atëherë, këtë që kërkova, do e kemi pas pak, në këto momente do lidhemi me epidemiologun Fadil Cana, drejt për drejt pra i cili është në kujdestari. Zotri Cana, mirë mbrëma, shpresoj të më dëgjoni. Mirë mbrëma. Në këto qaste, ju ndodheni në punë, apo jo, dhe bashkë me shumë kolegë të tjerë, jeni në vijën e partë të kujdesit, betejës pra kundër koronavirusit. Fillimisht, si po kaloni të përballeni me situatën? Më falni, nuk të ndëgjoj. Atër do e përsëris edhe njëherë pyetjen, mirë mbrëma, tani shpresoj të më dëgjoni, apo jo? Lidha na dështoj, duket, dhe do tentojmë të bëjmë një lidhje të re. Mirë. Regjia, kemi doktorin në lidhje apo jo? Do provojmë pas pak me zotri Canën. Në momentin që do e kemi, sigurisht që do e inkuadrojmë në emision. Unë lusë regjien që të kemi këtu një grafikon pra të shifrave të koronavirusit në gjithë botën, sigurisht nëse nuk e kemi në lidhje zotri Canën. Po. Zotri Canën, mirë mbrëma. Jeni drejt për drejt në televizionin Shenja, në emisionin Enter. Në këto qaste, ju ndodheni në punë dhe sigurisht ta themi në luftë kundër koronavirusit dhe bashkë me shumë kolegë të tjerë jeni në vijën e partë frontit, themi, kundër koronavirusit, fillimisht si po kaloni të përballeni me situatën aktuale? Po, unë jam në turnin e natës, së bashku me di kolegë tjerë. Momentalisht gjendemi në repartin ku janë të shtruar personat konfirmuar me sëmundjen COVID-19. Për momentin mund të them që personat e hospitalizuar janë në gjendje stabile, me përjashtim të një personi cili gjendet në ventilim mekanik. Si vlerësoni situatën nga numrat që dihen deri tani të të infektuarve pras, virusi po shpërndat vetëm për shkak të udhëtimeve që janë bërë para prakisht, apo edhe shkak i mungesës së një discipline tek qytetarët? Fillimisht virusi ka qenë importuar tek na, por tash përhapja veç bëhet edhe transmetimi i brendshëm, ashtu ne e quajmë me vokabularin mjekësor. Kjo më shumë ti në këtë drejtim i kontribon do të të mos disiplina nga ana e qytetarve. Fillimisht edhe me gjithë se asaj që dihet botërisht se virusi ka një formë të lehtë, pjesa dërmuese, të gjithë fillimisht e pranua se është një lloj flame, një lloj gripi ndryshe, por që ka një formë të lehtë. Është fakt që ka një formë të lehtë, por në një pjesë, një përqindje e theksuar e cila ditës zmadhohet përqindja e saj, din edhe të ketë komplikime. Mos serioziteti i qasjes ndaj kësaj situate dhe solli deri te kjo përhapje. Ndoshta këtu rol të dominant kishte edhe qasja e autoriteteve shëndetësore, fillimisht si në çdo shtet tjetër, atë gabim që e bëri edhe Italia, ndoshta e bëjnë edhe shtetet tjera, por ndoshta edhe ne, që këta masa të cilat ditëve të fundit duken se janë më rigoroze, duhesht të merren më herët. Si janë vlerësimet tuaja, sigurisht gjithnjë padashur të shkaktojnë frikë, por me qëllimin preventive dhe të jemi vigjilent. Pra, në çfarë përmasash mund të arrijë ky virus me këtë ritëm që ka marrë? Shive, është një fakt të cilit s'do mund t'i ikim. As ne, si që s'kan mund t'i ikin edhe sistemet më të përparuara
shëndetësore të Europës perëndimore. Ne shohim se çka është duke ndodhur me smundjen Covid në Itali, në Spanjë, në Francë, në Gjermani, Zvicra gjithashtu gjendet ndoshta para kolapsit gjithashtu sistemi tyre shëndetësor. Situata do të përshkallëzohet. Nuk është poenta të përhapim frikë, por të jemi vigjilent, do të jemi të disiplinuara dhe të zbatojmë të gjitha ato rekomandimet të cilat jepen nga autoritetet zyrtare. Ne jemi dëshmitar se personat të cilat kemi ankete epidemiologjike pozitive, të cilat rekomandimi është shumë i qartë, është shumë i thukt, që ato persona duhet të jenë në vetë izolim, shifet se disa prej tyre, si që ndëgjojmë edhe nga lajmet, i thyen ato vendime dhe ato rekomandime që jepen nga autoritetet zyrtare, dhe me pa disiplinën e tyre rezikojnë edhe shëndetin e personave të cilët do të thotë nuk janë të prekur dhe personave të cilët nuk kanë pas ankete epidemiologjike pozitive. Ajo që do ishte apel nga ana ime, do të ishte që të gjithë qytetarët të qëndrojnë në shtëpi, të përmbajnë rreptësisht të gjithë rekomandimeve dhe të quajtë tashmë detyrimeve që jepen nga autoritetet shëndetësore. Do të thotë me një vetë disiplinë ne mund të kontribuojmë që ta shkëputim atë zinxhirin e përhapjes i cili me të vërtet është shumë i furishëm. Rasti ne nuk i zbatojmë këta masa, do të thotë masa rigorose ndoshta që quhen edhe masa të kohës së mesjetës, por që me një ndërprerje fizike, mos kontaktit social ne mund të kontribuojmë që ky zinxhir të ndërpritet i përhapjes. Atëherë, si është gjendja me kushtet në spitale, pra me mjetet që po punoni, a janë të mjaftueshme për momentin dhe ka kondicion sistemi ynë shëndetësor që të përballet me këtë tani më pandemi që është shpallur në gjithë botën? Për momentin, do të thotë kushtet momentale në institucionet shëndetësore, tash mund të flas për institucionin ku jam duke punuar unë, i plotësojnë ato kriteret të cilat janë të parapara për kësi lloj situatash emergjente të rasteve të epidemive dhe të pandemisë. Por kjo, se sa do mundet të zgjas, atë nuk mund të them, nuk mund të jap një gjykim për atë, pra që se ajo është punë më shumë të autoriteteve shëndetësore që gjenden pranë Ministrisë së Shëndetësisë, të cilët e kanë për detyrë që të sigurojnë kushtet mjaftueshme me aqë sa kanë mundësi. Normal, pasi që në këtë katrahurë që ka prek globin anëmbam me mjete për mbrojtje, gati se edhe sistemet më të përparuara shëndetësore kanë problem. A ku të flasë për sistemin tonë që të jemi tash realist, është ai që është. Mirë, zoti Sana, unë ju falenderoj që ishit pjesë në emisionin Enter. Faleminderit për gjitha këto përgjigje dhe sigurisht ju urojmë shumë shëndet dhe suksese kur tani në këto momente kur vendi po përballet me koronavirusin. Faleminderit edhe një herë. Ju faleminderit edhe juve. Kthehemi për të vazhduar bisedën me zotrin Thaçin. Tani mos bëhemi ne cinik sigurisht. Do të thotë kemi gati 80 apo edhe më shumë pacientë që janë prekur me koronavirus dhe megjithatë nuk kemi asnjë vdekje. Do të thotë, megjithatë sistemi i shëndetësisë i ka trajtuar në një farë mënyrë të gjithë këto pacientë. Por një problem tjetër që unë besoj të jetë edhe më i madh është problemi me dezinformatat që po shpërndajnë disa portale dhe duke friksuar pra qytetarët se institucionet nuk kanë kushte apo se nuk kanë kapacitete, fshihen rastet, ka njerëz që mendojnë se edhe fshihen rastet e të prekur nga koronavirusi dhe qytetarët janë në një mes nëse duhet të besojnë institucioneve, cilave media t'ju besojnë apo informacioneve që qarkullojnë në për njërës, si shtamë ato idet konspirative? Kjo është e pamohushme. Jo rasisht kër jemi në emotiv, kër jemi të friksuar,
Ne jemi më të zhuar, më të pregaditur se prej nga na vjen riziku. Dhe në rast ku armiku jonë nuk e shohim, nuk e njohim sa duhet, dhe na ban neve shpesherë supozojmë. Dhe ato supozimet e tona, ato pytjet e tona, jo rastisht ndonjëherë portalet ose mediumet e ndryshme i kesh përdorin. Ndoshta, për shikue shmëri, ndoshta, për t'i ha për facet e ndryshme ose për t'i bo like, po fatkeqësisht është shumë jo morale gjithë kjo prej atyre dhe besoj që ndoshta në të ardhmen do të gjejët një mekanizm që ta mbillin këtë lloj burimi të informacioneve. Informacion më i rëndësishëm është t'i rekomandohemi informacioneve që janë të organizatës botërore të shëndetësisë. Besoj që jo rastësisht edhe Ministria e Shëndetësisë tek ne po në atë mënirë i jep ato informacione. Po, si që cekëm edhe ma parë, ndo një herë është edhe e mosbesimi, po mosbesimi është shkaku se shumica e njerëzve, kur kanë frikë egzistenciale, mundohen që t'i japin kuptim dhe kontrol duke provu që të gjenë informacione më duhura ndoshta dikun që ato t'i boje ma vigilent. Ndo një herë, momenti që pregaditët individi, ka mekanizma mbrojtëse të kënjerëzit që pregaditët me ide shumë katastrofale, thot unë do të pregaditëm për shumë një të keqe që të mvere, që pastaj unë e di se si të gjindem për ditë shmëri. Po fatkecisht, kjo mënire të menduarit, këto mekanizma e bëjnë edhe ma keqë personin shkoku që nëse na i mbjellim ide cilët nuk janë dobishme për neve, ne vetë se ngrem një distres dhe pastaj fillojnë ato pasojat psikologjike tek ne. Dhe nga ana tjetër të mundohen me çdo kusht ti përmbahen informacioneve prej burimeve të cilët janë sigurta. Se nuk kanë prapë që thamë dobi as pak prej informacioneve të shumëta edhe të gabuara, por ndonjëherë edhe kur kemi shumë nuk dim se cilin ta selektojmë, cili është ai vërtetë. Atëherë, unë kërkojnë në këto momente nga regjia që të më shfaqin këtu në ekranë dhe tabelen me numrin e shifrave pra të infektuarve dhe rasteve fatale në gjithë botën me koronavirus, shpresoj të shihet. Kina pra nuk ka raste të reja, këtu figuron që nuk ka sot raste të reja, ndërsa në Itali gati 6.000 ka arritur shifrat infektuarve vetëm sot, pra 5.986. Spanja me 3.433, Gjermania me 4.528 rastet të infektuarve, Irani 1.237, Amerika, pra Shtetet e Bashkuara me 5.087, Franca 1.617, dhe nëse shohim këtu edhe numrin e vdekjeve nga koronavirusi, atëherë Italia vetëm sot ka regjistruar 627 raste të reja, Spanja 261 raste, Gjermania sot ka regjistruar 24 raste të vdekjeve, Irani me 129, Shtetet e Bashkuara 30, Franca me 78 dhe shifra sigurisht më alarmante janë në Itali dhe duket se Europa në përgjithësi nuk i ka marrë shumë seriozisht masat për mbrojtje nga koronavirusi dhe si pasoj sot kemi edhe gjithë këtë numër të infektuarve dhe numrin e sigurisht rasteve të vdekjeve. Ne si një shtet i vogël, zoti Thaçi, mendoni se si kur të kishëm marrë masat, do në thotë, qeveria të kishëm marrë masat serioze, si kur që ka marrë sot, me ndoni se numrit i të infektuarve nuk do ishte kaqë, me ndoni në vendin tonë. Por nuk është ndoshta e dha që rëndësishme ne që ka me ndojmë të regojnë në njëherë edhe rezultatet. Shihja që disa fshinjë rreth Kinës, kur kanë vrejtë që ka filluar virusi si Singapuri edhe disa shtetet tjera, aqë mirë janë mobilizuar, po në instanca matë larta shtetërore. Janë mobilizuar atë shmirë dhe nuk kanë lejuar që të përhapet. Tek ne ishte, me një farmonire, filluan pak ma mirë ndoshta prej disa shteteve cilët janë evropiane dhe, por ndoshta do të kishë qenë shumë ma mirë që ma herët vetëse të kishë fillu kjo që vetëse kemi filluar, dhe mendoj që do të duhet edhe më tutje disa masa që t'jene dhe ma rigoroze. Dhe ma seriosisht edhe qytetar të kapim, po edhe instancat ma t'larta shtetërore.
Po, po, sigurisht. Atëherë me që jemi edhe në fund, pra të minutat e fundit të emisionit, ora shënon 23:19 dhe keni ndonjë mesazh për qytetarët shkurt dhe qartë? Shkurt dhe qartë. Shumë mirë thave, nuk do ta zgjasmi. Kjo është shumë shumë shkurt. Mhm. Kujdeseni. Tani është e domosdoshme edhe shëndeti juaj, shëndeti i të afërmeve juve dhe shëndeti kolektiv i gjithë shtetit tonë. Dhe si cili mund me dhanë kontribut pozitiv, vetëm nëse mbilën në shpi, edhe i përmbat masave cilët janë. Nuk duhet asë gjo ma te për të botë, vetë se t'ja letësojmë për shembol instancave të larta që të miren me këto, po gjithashtu edhe ndihmojmë sistemin shtetin që përballet. Po edhe ashtu edhe sistemin tonë që na vetë se përkasim. Së tha që falemderit që ishit pjesë në emisionin Enter. Falemderit shumë edhe juve për ftesën. Atëherë, këtu para të ndërruar shikues, ne edhe do e mbyllim këtë edicion të emisionit Bota në Fokus. Ju vazhdoni, qëndroni në televizionin Shenja, sigurisht që për rastet koronavirusit, pra për pandeminë botërore, ne gjatë gjithë kohës do informojmë në faqen tonë të internetit shenja.tv. Njëherë, faleminderit që ishit me ne, mirë mbetshi dhe mirë takofshim në emision të ardhshme.